shëndetje, që kuest të ndëruar me emisionin tonë dhe gjithë një them të juaj në provita, të cilin sonte gjithashtu po e realizojmë drejt për drejt dhe me tëftuar në studio, por e veçanta e këti emisioni është se sonte do të flasim për një temë ose për një ndërhyrje kirurgjike e cila për herë të parë është realizuar këtu tek ne, kohë më parë ose ditë më parë bëhet fjalë për ndërhyrjet kirurgjike mini invazive për heqjen e kancerit në mushkëri, se për çfarë ndërhyrje kirurgjike të cilat, do me thënë, në mbar botën llogaritën që tashmë 10 vite si revolucion në këtë kirurgji torakale, tek ne për fat mirë, pse të mos themi, tashmë veç kanë filluar të implementohen, por më gjerësisht në këtë temë për ju dhe për ne gjithsesi, doktor Nexhati Jakupi, kirurg torakal, me cilin më gjerësisht do të flasim rreth kësaj metode. Nderimet e mia, doktor, faleminderit që datë kohë erdhët sonte ta realizojmë këtë emision. E dim se gjatë gjithë ditës sonte, po edhe ditë më parë apo jo kur edhe ne ishim bashkë me ekipin tonë në klinikën universitare të kirurgjisë torakale, ishit i zanun mjaft shumë edhe sot patë ndërhyrje kirurgjike dhe prej sallës operacionit erdhët në provitë në drejt për drejt. Nuk mundesha të rezistoj dhe të mos i përgjigjem ftesës suaj, Sevdije. Faleminderit ty, s'pari ekipit televizionit dhe Aksis Gjuhë Shqipe për ftesën dhe për cilën e të gjitha projekteve të cilat ne po realizojmë në klinikën tonë, por edhe në përgjithësi për sistemin shëndetësor në vend. Doktor, nga jo që patë mundësi të ndjekim, do me thënë i këshim dhe faleminderit, do me thënë që na mundësua që takojmë edhe ne shpiksin e kësaj metode, doktor Diego nga Spanja, i cili para 90 viteve e shpiki këtë metodë për heqen e kancerit në mushkëri, por metodë mini-invazive, ose, thënë më saktë, për çka ju do na shpjegoni më gjërësisht, do me thënë, tashmë veç të ndërhyrje kirurgjikale realizohen pa e hapur edhe krahrorin, që do me thënë kam javë benefite në këtë drejtim, sidomos për pacientin, edhepse kemi të bëjmë një diagnoz apo jo të rënd, me gjithat pas kemi edhe metoda të cilat nuk janë kaq invazive, konkretisht mini invazive kirurgji torakale, shfar do ose vatës metoda. Ne kemi folur për këtë metodë, por për smundje tjera, për shembull, me kirurg të fushave të ndryshme, qoftë abdomen, qoftë... Po, ne, se vdije, prej vitit 2016 në klinikën tonë e furnizuam me pajisjen e duhur për të realizuar intervenime, si që thoni, mini-invazive, ne në mënyrë profesionale i thuet vatës, apo intervenime të asistuara me video, faktikisht. Dhe prej atë herë dhe një më tani, jemi aftësuar dhe kemi realizuar një sër operacionesh, po thuaj se të gjitha të cilat janë nuk kanë të bëjnë me sëmundje malinje, dhe tani më jemi aftësuar në mënyrë vetanake i realizujem. Një kohë të gjatë ne kemi bërë trajnime në për shumë vendet të Evropës, por edhe jashtë vendeve evropiane, në përqendrat të ndryshme të cilat janë të aftësuara dhe të specializuara për këtë problematik, për këtë mënyrë të intervenimit, dhe të cilët ne e kemi vizituar shpesh edhe me, normalisht edhe me mjetet me argjimet tona, vetëm që të aftësojmi për këtë metod, por edhe duke falenderuar kolek nga rajoni dhe magjer, në kanë vizituar dhe në kanë trenuar, përshak se kjo metod më së miri ushtrohet në që se keni pajisjen, edhe e ushtrohet faktikisht me ndihman e mjegre me përvoj, mund të aftësojni në vendin në klinikën e juaj. Dhe për të rrumbullaksuar këtë, ne prej një vit e këndim, me ndihmën e kolegëve nga Turqia, kemi filluar të bëjmë edhe operacione ashtu si që thate dhe ju, për sëmundjet maligne të mushkive të mushkive të bardha. Edhe këtë e kemi rrumbullakuar para disa ditve me një takim, ku kanë marë pjesë të gjithë kirurgët torakali në vend, radiolog, onkolog, mjek të përgjithshëm, anesteziolog, patolog, e kështu me rak, pas edhe përfaqësuese edhe të medjave, edhe të institucioneve të ndryshme shëndetësore, e kemi rrumbullakuar me pjesëmarrjen e tre figurave, tre ekspertëve, mund të them lirisht në përmasa globale, është Diego Rivas Gonzalez, që është nga Spanja, është Tim Hanton prej Kine, prej Shanghai, mande do të flasë këtë fenomen, edhe profesor Hasan Batiret, i cili mjeku i cili vjen nga Marmara Universitesi, po vjen gati se gjdo muaj, edhe ne
me ndihmën e tij jemi aftësuar, kemi arritur në këtë fazë që me anë të njerëzit praktikisht numër 1 në glob, mund të them lirishtu Ronaldo me e kësaj problematike, ta kemi në shkup edhe të bëjmë intervenime, dy intervenime nga zakonisht. Tani ne do e ndjekim bashkërisht shkurt, normal se ishte, do me thanë, gjatë gjithë ditës në salë të operacionit, por unë falemdroj edhe publikisht atë që ndau ko një qik që para salës të më jep një deklarat. Sa do që është e shkurt, bëhet fjalë për një deklarat të marrë nga vetë shpikësi kësaj metode për cilën son të ju shikues të ndëruar do të dëgjoni në emisionin Provita Regji. Dhe tani shikues të nderuar, ju ftoj që bashkërisht të ndjekim intervistën e realizuar në Klinikën Universitare të Smundjeve Torakale me kirurgun nga Spanja, i cili është këtu për vizitë në Maqedoni, dhe bashkë me kolegët nga Maqedonia kanë intervenuar ose më sakt kanë kryer disa ndërhyrje kirurgjike për cilat ne tani do të mësojmë nga vet ai personalisht. Pra këtu pranë meje kam profesor Diegon nga Spanja. Profesor Diego, it's nice to meet you. Thank you that you have spent little time for this interview. You are from Spain and you have came here in our clinic. Profesor Diego, faleminderit fillimisht që ndatë kohë për këtë intervjistë të shkurtër. Ju jeni nga Spanja dhe jeni në Maqedoni për të takuar, por para se gjithashtu edukoni dhe njoftoni kolegët e juaj nga Maqedonia me këtë metodë për ne të re të intervenimit. I'm very glad to be here with the Macedonian people because I think the surgeons in this hospital, they are very, very excited to learn minimally invasive. Është kënaqësi për mua që jam këtu në Maqedoni. Mendoj se kushtet në këtë spital janë shumë të mira dhe po kryhen intervenime të shumta kirurgjikale si kanceri e patologji të tjera në mushkëri. Por ne jemi këtu për të kryer disa intervenime me metoda të reja. Do me thënë, bëhet fjalë për një teknik që e praktikojmë tek ne tashmë 9 vite dhe është një metodë mjaft e avancuar për mes të cilës operojmë në mënyrë që ne nuk e hapim krahrorin e pacientit, por për mes një vrime fusim një kamerë dhe e operojmë pacientin i cili pastaj shumë lektë dhe shpejt e kalon operacionin me më pak dhimbje e komplikime, pra pacienti madje edhe më herët shkon në shtëpi. Pra ne kemi për qëllim që t'i edukojmë mjekët nga Maqedonia që edhe këtu të fillojnë të implementojnë këto metoda. You have just finished this operation or this intervention to one. Po sa e përfunduat këtë operacion, vallisht i suksesshëm apo si do e kishit komentuar? Three cases yesterday, difficult cases, today we did two cases, one with no intubation. Dje i bëm tre intervenime që ishin në gjendje kritike, ndërsa sot i kryem dy intervenime, njëra me këtë metodë të re, dhe do të them lirisht se ishin operacione të realizuara me sukses dhe pacienti ndihem mirë, sepse ai nuk ndinte ndhimje të mëdha nga prerja e krahrorit, sepse ne nuk e hapëm krahrorin e tij ose nuk e prem krahrorin e tij në mënyrë invazive, por me metodën e re dhe përmes një vrime ne e trajtuam atë. Pra operacioni ka benefite të mëdha për pacientin. Do you think that with this operation our doctor will be... A mendoni se mjekëtan tani pasi e pan se si realizohet kjo metodë mund të njëjtën ta realizojnë vetë apo pa ndihmën e juaj? Continue with this cooperation, of course. They will come to my training course in Shanghai. Ne do të vazhdojmë bashkëpunimin, do të jemi në kontakt për çdo rast, por megjithatë mendoj se edhe mjekët e juaj do të jenë në gjendje të praktikojnë këtë metodë dhe teknikë. Are you going to be here for our doctors, your colleagues here? A do t'jeni i kapshëm për mjekët e pacientët nëse eventualisht paraqiten komplikime pas këtyre intervenimeve? My agenda is a little bit busy, I'm traveling around the world. Shihni, është pak vështirë për mua që të jem çdo herë i kapshëm, nga se udhtoj shpesh, po thuaj se çdo javë ndroj shtetet, por megjithatë do përpiqem që të gjendem çdo herë kur ka nevojë për mua. Ja pra shikues të ndëruar, do qëndë edhe intervistën me profesor Diego nga Spanja, i cili derisa qëndroj këtu në klinikën në Torakale, bashkë me kolegët e ti nga Maqedonia, realizua një sër intervenime, është për cilat normal dhe të keni mundësi më gjërësisht të ndëgjoni në këtë emision të Provitës, por normal nga doktor Nexhati Jakupi, pra qëndroni me Provitën dhe shkojmë like. Ska vend për koment nga ana ime, këtu i thash gjitha në urna dhe këtë. Po, shumë kontributi i realizum në vend dhe me personin e dukur, unë petëm duhet të bëj një
një ndërhyrje se kjo metodë ka filluar të implementohet për dikundi prej fillimit të viteve 90-ta. Fillimisht ajo ka qenë me më shumë porte I thumne, po më shumë hyrje në Karakoroj, domethënë ka pas më shumë vrima. Doktor Gonzales ka arritur që këtë të gjithë këto vrimë të sublimojë në një vrim të vetme 50 hyjet, është një prerje po. Ne kemi pas fatin që ai ka vënë faktikisht me jo më shumë se 2 cm. Që është një dhe kemi bërë dy operacione shumë të rënda dhe për herë të parë bile edhe në rajon, këtë fat nuk e kishin kolegët të kenë ashtu raste në Prishtinë, Tiranë, sot ka qenë ai ka vizituar edhe Beogradin dhe mandej do të vazhdojë për shtete tjera, domethënë ai është një faktikisht një udhëtar kështu në për të gjitha spitalet e botës, edhe ne kemi patur fatin ky nuk e takojmë për herë të parë. Por ne jemi bashkangjitur trajnimeve të ati pothuajse në të gjitha vendet ku I ka pas në Europë, faktikisht nga njerëz të ushtruar nga ana aty, unë edhe një koleg tjetër, Dr. Ilir Vella, ne kemi marrë pjesë edhe në trajnime edhe në Egjipt bile, në një trajnim 4 ditor me preparate kadaverike. Por, ajo që është me rëndësi për opinionin, për kolegët të jenë të njoftuar, ne Ashtu si që thash edhe në fillim, për këto faktikisht 3 vite, jemi aftësuar dhe pothuajse bëjmë 90% të gjitha intervenimeve të sëmundjeve jo maligne, me anë të video asistimi, me anë të vacit, me torakoskopia, dhe bëjmë me sukses të matë, të jashtëzakonshëm. Vetëm pak, doktor Dëndërprit, lusim regjin që në prapavilet shkojnë disa sekvenca filmike të cilat I morëm derisa qëndruam edhe ne në klinike, pastaj në ndërkohë do e ndjekim edhe një deklarat doktor dhe do vazhdojmë sërish me ju dhe pakës më vonë me telefonatat. Ani me knaci. Më të vazhdojmë? Po, disi si vazhdojmë. Unë, ajo që dua që tjetë teme e këti debati është se ashtu si që thashe dhe më heret, ne jemi tuk e realizuar dhe duke insistuar të gjithë kolegët, edhe më me përvej, po edhe më të rritë, që faktikisht kirurgjine e toraksit të hapur, të krahrorit të hapur, sa më pak të praktikojmë, përveç në raste kur ka të bëjmë me situata, në të cilën nuk kemi në një diagnos të sakt, ose kur ka në një komplikim të caktuar. Mes tjera është pyetjen që kishit ju shumë në vend të informoj edhe juve, edhe opinioni, po edhe vetë doktorin e kam informuar para pak qasteve se të gjithë pacientet nuk mund të operohen, pa komplikime kanë kalu të cilët I kemi operu, edhe të gjithë sot edhe dy pacientet e fundit kanë shkuar në shtëpi të shëndosh, që në kushtet e tjera, në që se të operoheshin me metodën e hapur, ato do të ishin aty më së paku 10 ditë. Ja, disa sekvencat I komentojmë, doktor? Tani, këtu jemi duke performuar operacionin e parë edhe operacioni që ishte më I komplikuar, në të cilën Dr. Diegoja ende nuk na është bashkangjitur në këtë intervenim. Do me thonë, kemi bërë mënjanimin e njërës për dy pjesëve të mushkërisë së majtë dhe për shkak se tumori apo kanceri kështë kapur edhe arterje, por edhe bronkin, për pjesën e poshme të mushkërisë, a I ka bërë një intervenim të jashtë zakonshëm. Duke bërë metodën, praktikuar metodën e re, apo se normal, unë nuk kam qasje në këtë ndërhyrje kirurgjike dhe... Pas të qasje, a I do të në mbashkëditet, por ne faktikisht lirish më të them 60-70% të procedurës e realizujem vetë, a I e ka bërë atë pjesën për të cilën e më pak kemi përvoj, ku ka prerë bronku, ka prerë arterjen, e mandej ato I ka bërë në gjithjen suturimin e këtyre dy strukture, me të cilën ka ruajtur pjesën e poshme të mushkëris. Në kushtet tjera, ne do të e këshim në tërsi, do me thënë, komplet do të e kështë e tërë pjesa e majtë e mushkëris, por falë teknikës të cilët a I në e ka promovu dhe ka performu, faktikisht pacienti ka kalu me një invazivitet minimal,
kapaciteti i mushkëli së tij panara ne majtë është ruajtur dhe pacienti sot ka shkuar në shtëpi dhe menjëherë postoperativisht është çu në kom ka kalu 2-3 ditë në spital sot ka shkuar në kushte të tjera ai do të rinte spaku 10 ditë ose 2 javë do të mbetesh në shtëpi. Rastisht që luan këta pacient doktor apo ndoshta për këtë rast i keni zgjedhur ju rastet po, më këtë? Po ne absolutisht se rastisht ne faktikisht kemi qenë të përgatitur kemi ditur prej maherës se ai do të na vizitojë edhe kemi kërkuar raste për të pregatitur për të bërë. Në këtë moment bëhet akti më i rëndë i këtij operacioni ku bëhet çepja, suturimi i arterias së mushkërisë së bardhë, është një teknik jashtëzakonisht e rëndë, e cila bëhet shumë është e rëndë për ta performuar për ta realizuar bilen në kushte të krahrojit të hapur e lërëm. Kjo pa u futur ju me duar. Pa u futur me duar. Kjo është gjithajo që është specifike. Vetëm me anë të dy instrumenteve. Po. Do të thonë edhe pacienti është kursyer, edhe është bërë pa kurfar humbje të gjakut. Faktikisht anesteziologut edhe para edhe pas operacioni nuk kanë pasur asnjë vështirësi, mendoj se anesteziologja jon do të flet për një operacion tjetër, por kjo është domethënë momenti më kulminant i cili ekziston edhe këto raste janë të rralla. Ndoshta këto foto pak nuk janë pak janë almeruese për gjithë. Po opinionin. Por unë besoj që falenderoj shumë që të pamë keni mundsu të shohin në publikun. Spaku për fëmijë prindërit do i largojnë fëmijët nëse eventualisht nuk qëndrojnë të shohin, por është një metodë e re, për cilën shpresoj se nëse veç kemi nevojë do e zbatoni shumë më shpejt, doktor. Po, unë besoj pas kaq privilegje, po. Unë besoj që me këtë intensitet të cilën jemi duke operuar, faktikisht në kontinuitet e bëjmë edukimin e të gjithë stafit. Dua të përsërisi, këtë nuk e bëjmë vetëm 2-3 koleg, po i të gjithë kirurgët torakal të klinikës sonë jemi duke e ushtruar këtë teknikë të jashtëzakonshme. Kjo është e rëndë për ne, por për pacientin ka sjell benefite të mëdha, dhe jo vetëm për pacientin, por për të gjithë sistemin shëndetësor. Ego, doktor, shkojmë ta ndjekim edhe shkurtimisht tam doktoreshën Anita Kokareva, është anesteziologe, e cila nuk foli shumë fakt, nga se me të vërtet edhe aq kishte ku aq me zise e zura për të madhën këtë deklarat, po sa duke do të shufim se si ajo e prijetoj këtë metod dhe qëfar do të thotë kjo metod për një anesteziologe dhe normal për kolegët e saja. Pra shkojmë me intervistën e radhës. Pas pak sigurisht do e lëshojnë. Jo me insertet, po me intervistën e radhës, është doktoresha Anita Kokareva, për cilën deklarat po presim akoma në studio, dhe sa e gjenë... Nëse pa anesteziolog, asë një ndërhyrje kirurgjike nuk mund të realizohet. Këtu pranë meje kam anesteziologën doktoreshën Anita Kokareva, me cilën do të flasim për njën nga metodat më të reja sa i përket ndërhyrjeve kirurgjike, të cilat ekipi ose më sakt mjeku nga Spanja, po i realizon këtu në klinikën Torakale. Pra, të shkojmë me intervistën e shkutër. Poštovanje doktorke, vago da nam še odvojite vreme za da go realiziramo ovaj razgovor. Znači imamo nova metoda. Za prvi put u Makedoniji saopštena se izvedena intervencija, znači so malo odstrnuvanje na... Për herë të parë në Maqedoni po realizohet një operacion i tillë me një metodë të re. Më saktë bëhet fjalë për një intervenim kirurgjikal ku largohet një pjesë e vogël e mushkërive me metodë të njashme, domethënë me sedacion të thellë pa intubim. Do me thënë kjo është një metode re për ne dhe është hera e parë që po kryhet tek ne dhe me këtë teknik. Ashtu ke ka zhvur, sa to beshe... Qëfar dhe të thotë kjo për ju dhe mje këta? Dobro iskustvo za nas, më zhëm të kajëm. Për ne është një përvoj e mirë dhe një hap drejt avancimit të trajtimit kirurgjikal të pacienteve tanë dhe shpresoj se këtë metodë do të vazhdojmë të praktikojmë edhe në të ardhmen e sidomos për pacientet me karcinom në mushkëri. Eventualisht do një komend, doktor, pas kësaj, besoj se keni qka? Ne kishim fatje për pos operacionit para prak, kjo ishte një operacion i math, i rond, zjatit 3-4 orë, me edhepse në mënyrë me metodë mini invazive, por vet akti operacioni është jashtëzakonisht invaziv. Ky rasti i dytë është, patëm rastin, dhe thënë, unikal, që t'implementojmë edhe ne ma tasha do të bëjmë si rutin, për intervenime të vogla,
në mushkëri të pacientët të cilët nuk mund të përballojnë anestezionin e përgjithshëm, doktor Diegoja e ka promovu me një grup tjetër kolegësh, që faktikisht pacienti vetëm të vehet në gjumë, pa mos bërë intubime, pa mos futur atë gjypin i cili do të kishte futur komplet, totalisht do të kishte bërë relaksimin dhe futjen në gjumë të pacientit, vetëm me një gjumësim të them kështu, si përfaqësor, bëhet intervimi në torax, në kafazin e krahërori, dhe bëhet mënjanimi i në një tumori, apo dhe një intervenim tjetër më i lehtë, i për cilin për pacientët, them kryesisht për pacientët që nuk mund të rezistojnë, për shkak të kapacitetit të zgjum të mushkërinë, për shkak të sëmundjeve të tjera, faktikisht të pacientët është bënë një intervenim 15 minutësh, pa bërë në mënyrë shumë të thellë anestezioni, edhe ajo zgjumë një herë. Me thëmë 5 minuta mas operacionit të zgjua, anestezioni jonë, anestezologët tonë janë zjasë zëkonisht të pregatur, unë një përshëndes dhe përgjëzoj për punë dhe falenderoj për shak se ju në qofë se nuk jeni të sigur të anestezioni juaj, është pa mundur të realizoni, të vendoni metoda të reja po bile mini invazive, për shak se kjo kërkon një komunikim të vazhdueshëm gjatë operacionit, para, gjatë dhe pas operacionit. Dhe kjo është realizu, kjo operacion ne jemi të shumë të gëzuar të gjithë, jemi të entuziasmuar, dhe të bëjmë edhe intervenime, në të arme intervenime edhe më të komplikuara pa intubuar pacientin, por naturisht në nevojitet pak edhe të marim një vetbesimi, por kjo ishte një fillimi mirë i mbar, edhe mendoj që do të vazhdojë pacienti më njëherë ditën e nesër në ka shkuar në shtëpi. Ne kemi edhe disa sekvenca filmike, se disa do ketë mundësi regjia të zgjedh ato të cilat s'paku mund të shohim, ma bëjnë me dije se i kanë kaluar, po i kisha edhe disa sekvenca që doja të shohim mjekun nga Turqia, atë kolegën tuaj, duke ndjekur ligjërata dhe duke, unë të thoja, ndërhyrje kirurgjike drejt për drejt ose live, shkonte derisa ata, nëse nuk gaboj. Po, ne një ditë për para, për fatë këtë gjë nuk mund të përcjellni, kishim edhe pjesën e leksioneve, ku doktor Diegoja, doktor Timi dhe doktor Hasani mbajtën ligjëratat e tyre, ku kishen në auditorimin e dekanatit të fakultetit të mjekësisë, ku faktikisht u folë edhe për vatë metodologjin, edhe për operacionet cilat bënë, edhe për zhvillimin e saj, në veçanti doktor Tim, i cili është direktori për edukim i spitalit më të madh, mund të thomë, në botë, në Shanghai, ku bëhen mbi 10,000 operacione në vit, vetëm të kancerit të mushkërinë me anë të metodës minimal invazive. Kthehemi ne tash tek metoda, në cilat raste, do me thënë doktor, të na shpjegoni se në cilat raste, cilët pacientë, se jo të gjithë ndoshta pacient mund t'i nështrohen, se tani linja telefonike do i lëshojmë, dhe gjithë ata që ka nevoj, që ku e së nëruar, shudzoni rastin, pyetni se mundet gjithë kush apo jo të trajtohet me këtë metodë, cilat janë kushtet, se ende është një metodë e cilja po ka filluar tek ne të zbatohet e kështu me radhë, por shudzoni rastin, pyetni gjithë shka që ka këtë bëj me kancerin në mushkëri dhe metodën e re, por normal besoj se nëse kanë pyetje tjetër dojeni këtu ju, për jo rastisht kemi edhe linja telefonike që të gjitha ta që kanë nevoj për të pyetur apo kontaktuar me mjekët në studio, mund të bëjmë përmes linjes telefonike. Doktor, na informuat se qëfar metodë është VATS. Do me thamë, por ma mërmenja se ju të gjithë pacientët mund të trajtojnë me këtë metodë, a kemi të bëjmë edhe vetëm me karcinomat, apo eventualisht edhe për tumoret benigne? Faktisht. Ju lutem, na sharoni, cilat pacient, për cilat rast? Pak më herë që në fillim përmenda se ne, do me thamë, të gjithë në kirurgjin torakale, tani më, po thuj se të gjitha sëmundjet cilët kanë indikacion për të operu, që nuk janë malinë të gjitha, faktikisht 90% bëjmë me anë të vatsit, apo në mënyrë invazive, ato janë emfizemat, janë tumoret e ndryshme, që si që thadju benigne, tash bëjmë edhe këtë pektusin, apo krahënorin e zogut, për cilën do të vinë një emision të veçantë, për të sqaruar këtë problematikën të cilën e zgjedhim dhe me sukses të jashtëzakonshëm në këto dy vitet e fundit. Mandej sëmundjet e shumta të mushkërive, të cilët kanë mbrenda janë të lëngshme apo kanë
kanë marrë infekcion apo me janë me me qelp apo i ka dhënë një gjakderdhje nga ndonjë lëndim. Të gjithë janë këto çështje për të cilat duhet bërë emisione të veçanta dhe këta ne të gjithë këngët për çini bëjmë me anë të vacit. Domethënë më vacit është çfarë për ata që ndoshta janë kyçur në vonë përmes videos, përmes kamerës fute, domethënë aty dhe nuk prekin kirurgët me duar, por vetëm me instrumentet për jashtë, me një kamerë, edhe po. Apo jam gabim. Tamam, është bërë mua ashtu, gjysëm, në mënyrë faktikisht, veprimet janë të automatizuara prej jashtë me anë të kamerës në monitor. Eventualisht gabime, doktor, megjithatë. Po, eventualisht mund të jemi ne jemi të përgatitur që më një herë të ndërhyjmë nëse bëhet ndonjë lëndim. Pastaj do ma merr mendje do filloni duke hapur traktorin apo. Ajo është. Na shëroni këto, doktor. Ajo është. Këto detaje si na shëroni këtë metodë për të gjithë shikuesit. Me këtë metodë janë të minimalizuara. Domethënë, ndonjëherë më shumë mund të bëni lëndimin në një enë të gjakut apo të rrugëve të frymarrjes nëse bëni edhe në me operacion të hapur sesa në mënyrë mini invazive. Për shkak se me anë të kamerës ju keni vështrim faktikisht pothuajse 300 shkallë të komplet hapësirës që e keni. Dhe mundeni 360 shkallë të dini nga të cila anë të doni dhe ta shifni organin prej brenda edhe prej afërt se çfarë është duke ndodhur edhe e lëvizni kamerën brenda për brenda. Për disa ne nuk mundemi apo kirurgët nuk mund ta shohin. Po, nuk mundeni në çdo moment të me një kënd prej 30 shkallës ju mundësohet që në çdo moment prej çdo këndi të shihni të bëni intervenimin për shkak se edhe vetë masia është e zmadhuar, kështu që ju keni në një farë forme një pamje makroskopike të zmadhuar dhe mundeni të evidentoni çdo ndryshim që me sy normal nuk kishit mund të bëni evidentimin e saj. Eventualisht, tani, vetëm të komplikimet. Cilat komplikime mund t'jenë eventuale? Komplikimi më i... Që të dim që ka Po, komplikimi më i madhë që do të kishtë ndodhër ishte, do të ishte gjakosja. Edhe që është edhe më urgjente. Lëndim eventuale në një rrugëve firmarje mund të korrigjohet. Gjakosjet janë më dramatike. Por ajo mund të bëhet edhe më anë të përsëri me këtë metodë të bëhet mënjanimi i saj, ndalja e gjakosjes, por në qoftë se është bëhet fjalë për një gjakosje më të madhe, atëherë hapet krahnori dhe bëhet intervenimi. Sa në cilën stadion mund të jetë faza ose pacientit të jetë i prekur me kancer në mushkëri, flasim për malinjë apo? Po. Tash të vim te dhe që të din pastaj për shembull si duket linja telefonike, po jo rasti çdo herë shikuesit kanë përparësi në provita. Alo, mirëmbrëma. Alo, nëse na dëgjoni? Alo. Në rregull, nëse na dëgjoni mund të parashoni pyetje, nëse eventualisht linja është ndërprerë, paraqitoni sërish dhe ne jemi në studio edhe për ca minuta ose më saktë gjysmë ore. Doktor, duhet apo jo dhe mundet jo telefonat kemi. Alo. Ju lutem zërin televizorit, janë dalin një para se të kyqeni në provita. Alo. Mirë brama, urdroni. Një pyetje e vetë me për profesorin, për doktorin. Urdroni. Po. Më intereson sa specializant prej Macedonije ka të doktor Djekoj. Sa specializant ka? Edhe si e ka me mërë. Vetëm pak, ju lutem, mund paraqitni, po nuk e keni pacient të parashtroni këto pyetje që kanë bëjnë me, flasim për këtë... Po, ju mund të përgjigjem. Po, doktor, po. Po, ne janë më shumë specializantë, ne kemi dy të cilët janë në klinikën tonë, edhe ajo që është për të shënuar janë 5 specializantë të cilët specializojnë për momentin dhe do të përfundojnë brenda një viti për spitalin klinik për Tetovën. Dhe faktikisht kjo është një moment jashtëzakonisht i mirë dhe i rëndësishëm për zhvillimin dhe zgjerimin e kësaj kirurgjie, për shkak se deri më tani ne kemi qenë spitali, klinika e vetme në cilën në vend, domethënë. Tani me pasi të kryejmë specializimin këta koleg, ato do kthehen në Tetovë do të punojnë dhe do të hapet edhe një qendër e re. Ju lutem pa plane, ushtrumoron vesh spakun këtë emision derisa të kalojnë po. Ndalemi vetëm ju lutem shikues të ndruar, gjithçka që keni të bëni të pyetni mjekun për kancerin në mushkëri dhe metodën e re mini invazive ose heqjen e kancerit në mushkëri përmes një ndërhyrje kirurgjikale e cila është mini invazive dhe pa hapje të krahrorit. Pra shikues të ndruar, vazhdojmë me bisedën tonë derisa presim doktor eventualisht ndonjë pyetje, le të shkojmë me atë se gjithçka që po më intereson përveç gjërave tjera. Po, kancerin
cilat janë indikacionet për të trajtuar kancerin me antë me këtë metodë, se më mërë menja se jo të gjithë pacientët munden, apo jam në të shtatavim. Që situatë se të fillojnë gjithë që kërkojnë pastaj këtë ne metodë, nuk disa kemi po, kapacitet. Ashtu, shumë falem dhe nuk disa kemi për kapacitet pytjen, pastaj që ti ne kapacitet kemi, por për fatë të keq, niveli i diagnostifikimit të hershëm të kancerit në mushkinjve ende është në gjenje të palakmueshme. Ky muaj prej, faktikisht prej 1 marsit është muaj i luftës kundër kancerit, dhe neve na duhet një sensibilizim të jashtëzakonshëm, një herë mesin e mjekëve, madje edhe të pacientëve. Këtu kjo punë mund bëhet me një ngritje të nivelit të vedijes, por unë domethënë në paketet ta them këtë, ndoshta nuk është shumë e popularizuar këtu pa intervenimin e institucioneve relevante shtetërore. Për një screening të hershëm edhe të kancerit të mushkërive, ne nuk do të arrijmë rezultatet dhe qëllimet e cilat, synimet e cilat e kemi vendosur. Për shkak se kanceri në mushkëri për momentin është një po konkuron te meshkujt, kancerin e prostatës, i cili është numër 1. Kanceri i mushkërisë të meshkujt është duke konkuruar për të kaluar ai në vendin e parë. Dhe ajo që është ende më dramatike dhe më alarmuese se është në rritje frapante dramatike te gratë, te femrat. Dhe kjo ne analizat deri tanishme, aktuale flasin që këtu kanë ndikuar duhan pirja në mas të madhe dhe për shkak se faktikisht është në rritje të sipër konsumimi i domethënë duhan pirjes te femrat dhe kjo tani konkuron faktikisht sëmundjen e parë numrin 1 sëmundjes maligne që është kanceri në gjinë, faktikisht edhe kanceri i mushkëve të gratë është duke u afruar. Dhe kjo cifër ka arritur faktikisht për masa epidemike në tërsi të gjithë kancereve, por kanceri në mushkëri është duke haparuar në mënyrë apokaliptike. Është vërtet se kemi screening programe, doktor? Nuk kemi, për mushkërin, për kancerin në mushkëri nuk kemi, për fatë të keq. Po definitivisht për kancerin në gjinë ka dhënë rezultatet e veta. Definitivisht edhe në qafën e mitrës, ka qafën e mitrës, prostatë edhe kanceri kolorektal, po jep rezultatet. Tani i tërë fokusi duhet të jepet në futjen e screeningut në kancerin e mushkërit. Unë do ta shfrytëzoj këto minuta, besoj se nuk do të mazësh për madhe edhe opinioni, dua të bëj një apel te pacientët, por edhe te mjekët, fillimisht te mjekët am, që të insistojnë të pacientët spaku me komplikime, me shqetësime të rrugëve të frymarrjes, duan pirës mbi moshën 50 vjeçare, ma jo vetëm një rengen të mushkërit, por të bëjnë një kompjuter tomografik. Unë mendoj se nuk do të jetë ngarkesë e madhe as për fondin e shëndetësisë, as për sistemin shëndetësor. Rjeti i kompjuterit tomografik unë mendoj se është i zhvilluar, lirish mund të themi i zhvilluar, normalisht duhet të ndërtohet, duhet të rinovohen, shpesh ndodhen që aparatet mos funksionojnë një ditë një javë, por ato rinovohen edhe ka në shumë qendra kompjuter tomografik. Për shkak se kjo është kyçe. Ne nuk mund të vim deri te zhvillimi i kirurgjisë mini invazive në kirurgjinë torakale për sëmundjet e kancerit të mushkërive, si shumë sakt e thua ti, në qoftë se nuk arrijmë që të kapim këtë sëmundje në fazat e hershme. Në cilën fazë zakonisht po vinë, doktor? Edhe mandej është po është më komplikim, edhe për ju më vështirë, edhe për ju për të operuar pacientët. Ajo via e kuqe ku deri ku mund të jetë operabil njëherë edhe për kirurgjinë e hapur, është që kanceri, tumori të jetë i shtrirë vetëm në njërën anë, aty ku është vetëm në njërën anë të mushkërisë, të ketë një apo dy gjëndra evidente të cilë shifen në kompjuter tomografik, edhe tumori të mos jetë më shumë më i masë sa 5 cm. Ne ndo njëherë dhe për shkak të diagnostifikimit jo së sakt, i futemi kësaj metode, e mande gjemi të detyruar që të kalojmë në kirurgji të hapur, për shkak të mallësisë së tumorit, se nuk mund të hekim nga ajo vrimë në përmjet vrimë në së cilën kemi hy. Por edhe procesi post-operativ, faza post-operative, edhe gjatë qëndrimit në spital, por edhe gjatë pranimit mandej të kemoterapisë, por edhe rrët radioterapisë, edhe imunoterapisë, do të ishin rezultatet shumë pozitive dhe jetueshmëria e pacientit do të ishte shumë më e gjatë se sa kur pacienti vjen faktikisht edhe në kufi për operabilitet ose në shumicën e rasteve tani
Vetëm një statistik të japë se ne në Maqedoni çdo vit diagnostifikohen 700-800 raste të reja me kancer të mushkërive, ndërsa në tavolinë, ashtu të them, në tavolinën operative, jo më shumë se 150 raste të operohen me kancer, edhe atë me faktikisht shumica e tyre në vijën e kuqe të operabilitetit. Shumica i shpallin, faktikisht shpallin janë inoperabil dhe vazhdojnë vetëm me terapi onkologjike. Do me thënë që përfundojnë po. Këtu edhe njerë do të ndalim, jo për të vazhdojmë, do me thënë, kemi të bëjmë me, prapë do thëmë që të qemi më e qartë për shikuesit edhe më të qartë, dhe me thonë për gjithë nga kuptojnë, kemi disa faza ne kur mund të operohet kanceri, cilat që janë atë faza, dhe në cilën fazë, doktor, se zakonisht nëse nuk avojnë 3-4 të po diagnostikojnë, e në rralë që po diagnostikojnë fazën e pare dhe dytën. Faza ma e përshashme është e faza e parë, ku ka vetëm një tumor, në cilin nuk është të më i masë e 2 cm dhe nuk ka gjëndra limfatike në anën e asaj mushkri. Atërës operacioni, vetë operacioni është jashtëzakonisht komod, edhe për kirurgën, edhe për pacientin, edhe intervenimi bëhet lehtë, edhe mundet të rikuperimi ti bëhet shpejt. Edhe faza e dytë, kur ka edhe gjëndra limfatike në anën e mushkrisë në cilën gjendet tumori, edhe ajo fazë është operabile, ka një diskonforitet pak më të rëndë, për shkak se gjëndra limfatike gjendet rreth arterive të mëdha dhe rrugëve të frymarrjes, që duhet të kemi kujdes se si bëhet intervenimi kirurgjik, dhe normalisht edhe në raste, faktikisht në grupin e dy bësi që thëjmë ne, kur është tumori deri në 5 cm, ka edhe gjëndra limfatike, ajo e vështirëson gjëndje, por është në suazat e operabilitet. Dhe më thëmë, të janë tre grupet kryesore, tre grupet e para, në cilën ne jemi komod për të bërë një intervenim të tilë. Normalisht ka edhe këj rasti që ishte rasti veçan, ku tumori e ka, është vetëm një tumor, i vetëm, por e ka kap një arterje pulmonale, apo të mushkërisë, edhe ka kapur edhe një rrugë të frymarrje, jashtë asaj lobit, ose pjesës së mushkërisë, ku gjendet tumori, faktikisht bën presion, kompresion, edhe atëherë ne do jemi të detyruar të bëjmë një intervenim kështu kaq radikal. Normalisht, mënjanimi i gjëndrave limfatike, të gjithë të cilët janë të dyshimta, është mëse e nevojshme, dhe mande ajo analiza histopatologike e tyre postoperative na jep neve rezultatin përfundimtar se në çfarë stadiumi është. Atë se pas çdo ndërhyrje kirurgjike ose kemi ndo një numër të caktuar të ndërhyrjeve kirurgjike, mese nëse bëhet fjalë për kancer malin, do me thonë, ose për problemet e këtila që cilat mund të ripërsëriten. A ka gjasa një pacient i njëjtë të operohet disa herë me këtë metodë, apo? Do me thonë, në qoftë se mund të përsëritet në të njëjtën anë, ku ka qenë i operu, është indikacion. Por në qoftë se paraqiten metastaza në anën e kundër të mushkërisë, apo në mushkërin e zez, në gjëndërën biveshkore, atëhere bëhet vendoset indikacion, duhet të bëhet një indikacion pak më i gjërë, me egzaminime, duhet të bëhet PET scan, në më thëmë të bëhet egzaminimi komplet, identifikimi i gjëndjes përgjishme të shpërndarjes eventualet të metastazëve, dhe si mbasa saj mandej të bëhet tani për tani prej, tyre gjëndrave të cilët janë jashtë zgavrës ka fazit të karakhrorit, vetëm në qovë se janë në gjëndrën biveshkore, atëherë vendoset indikacion operativ. Në mushkërinë të zez, në kocka, në tru, e cila është një nga fazat e fundit, atëherë aty i këtë operabilitet, vetëm në qovë se është si përfaqësore, mundet të bëhet intervenim eventuale, edhe në qovë se gjendje përgjithshme e pacientit e mundëson këtë. Por nëse ka një shpërndarje ma e madhe, ma e generalizore metastazeve, atër e shpërndarje. Atër e rëzëm të kthejmë të kë qështja kur do vendosni se kemi edhe do të mirëni këtë metod apo metodën e vjetër, nga se tashmë veç edhe ju dëshironit punoni me metodën vac, do me thonë me metodën më të rej, më pak komplikime dhe
E ke pyetjen se pse bash po, pse ba, bash pse me vatë të kishim vendosur. Vatë po insistoni tani gjithë kirurgët të funksionojnë dhe të punojnë me këtë. Po, në qofë se do të më kishit pyetur dy vite më herët, do të ezitoja të them saktësisht se cila është tendenca, sepse në sëmundjet maligne do të kishim një situar të operem. Do me thënë, sëmundjet jo maligne, lirish mund të them se mundet të operojnë në mënyrë minimazio, por edhe nuk do me thënë. Mund të operojnë në mënyrë të hapur në qofë se këto mjetë nuk e keni. Por, për sëmundjet maligne, operabile, do me thënë, për kancer të mushkrive, ku mundet të bëhet metoda mini invazive do të ishte shumë e dëshirueshme, shumë e preferueshme për shkak se ky pacient është i sëmurë prej kancerit në mushkëri. Ky kalon në një fazë fizike dhe psikike jashtëzakonisht të rënuar. Procedura postoperative, qoftë hapur, qoftë mini invazive, për atë është do të vijon ende më atë nuk ka përfunduar e tëra. Për shkak se ai do të vijojë faza e kemioterapisë, me siguri edhe të radioterapisë. E tani, përse ne duhet të insistojmë që të bëjmë në mënyrë mini invazive? Këti pacienti t'i kursim vujtjet të cilat ati a i ka në moment dhe t'i ketë pas operacionit. Dhe më thëtë t'i kursim maksimalisht spaku a i të merë për një operacion që është vetë vetë agresiv dhe invaziv, ne të mundojmë t'ja bëjmë atë dhimjen, atë vujtjen që a zvëglim në mënyrë minimal. Për shkak se metoda mini invazive parashik një hapje shumë të vogël të krahërorit. Bëri kanë një inervacion të jashtëzakonshëm, janë shumë të ndjeshëm, kanë dhimbje të mëdha, edhe kështu për një lëndim shumë të vogël e lënë më nëse keni bën një ndërhyrje. Edhe tani nëse ky pacient për skaj gjendjes së tij të përgjithshme, po përjeton ende trauma, si që është një metode hapur, një metode invazive të trajtimit, atëherë nuk mund të pritni se rikuperimi i ti do të ndodhë shumë shpet, duke marë parasysh sa i vlun nga një sëmundje maligne që vetë vetiu e ka kompromitu gjithë organizmet e ti. Prandaj ne, për ne është motivimi i në mënyrë, në përmasa globale, i të gjithë kirurgëve torakal, i kirurgëve torakal është një motivimi jashtëzakonshëm që të përsosim këtë teknik. Pra merre në moment kirurgët nuk kanë qenë të kënaqur kur pacientët i kanë qenë 2 apo 3 vrimë për të bërë një operacion, për shkak se të gjitha ato sjellin dhimbje dhe vujtje shtesë. Tani e kanë mundsin. Ju ja keni sum të gjitha ato dhimbje të tjera ja keni mënjanu, vetëm ai të ketë një dhimbje minimale, ti mundësohet qëndrimi në kujdes intenziv sa më pak, dhe më thajmë, brenda 24 orëve të mund të qohet në këmbë, bile brenda disa orëve të qohet në këmbë, edhe brenda 24, 28 apo 3 ditve, a i më të jetë në i lirum për spitalit. Faktikisht, pacienti të pësoje sa më pak vujtje fizike për të pregaditur, sa më herë dhe sa më shpejt për fazën e më kërkeshme që pëson, që është faza e trajtimit onkologjik. Sa, nëse është më rëndësi ju, mund të edhe ndo një pyetje e mos të përgjigjen, nëse të thoni se nuk është kjo kaq më rëndësi, mund të thoni diçka ju që mendoni se duhet ta theksoni në provita, eventualisht ripërsëritet, thatë se mund të ripërsëritet dhe mund të sërish të ndërhyrje. Kemi ndo një numër të caktuar tek një pacient i cili mund të përballon gjithë këto ndërhyrje kirurgjike, apo ajo nuk... Nuk është shumë. Shiva, ajo është individuale. Tani ka studime të ndryshme. Ajo njerë varet stadiumimet të cilën ne kemi hyrë në intervenim operativ. Normalisht se në qofë se stadiumi është ma i hershëm, e kemi operu, zvoglohet përqindja e recidiveve. Në qofë se kemi operu në një fazë pak ma të avansuar, atëherë duhet të presim që do të ketë recidiv, kjo që e thoni ju, parakitje e sërishme e kësaj sëmundje, do me thënë, qoftë në vendin ku e kemi operu, qoftë pak në regionin në të cilën ka qenë më heret i pranishëm, nuk është eliminuar. Por ne, si kirurg, dhe diagnostifi kemi, në veçantë më falni, duhet të insistojmë që sëmundjet e mushkërive ti diagnostifikojmë në fazat të mëhershme, për shkak se të gjitha statistikat dhe të gjitha studimet tregojnë se diagnostifikimi i hershëm
intervenimi më i hershëm operativ. Fillimi i hershëm i terapisë onkologjike gati se siguron një jetëgjatësi jashtëzakonisht të mirë dhe ajo që është më e rëndësishme një cilësi të jetesës. Çdo gjë që është jashtë kësaj jetëgjatësia më e shkurtër, cilësia e jetës më e rëndë, recidivet janë më të shpeshta dhe rezultatet janë më të shpeshta. Intervenuar disa pacientë, operuar disa pacientë, sa në fakt tash do filloni edhe vetë? Po ne jeni të gatshëm si ekip, mendoj kirurgët. Gjithë ekipi, anesteziologët, radiologët, që pa ndihmën ose pa prezencën e një, ose ende duhet të shkoni në ajdu. A i keni atë guzim të filloni vetë? Ne, faktikisht, si që thash edhe më herët, faktikisht, kjo metodë duhet të përsoset në mënyrë kështu të përkryer, për shkak se këtu nuk ka no excuses, si që thuhet në anglisht, nuk ka arsye. Nuk ka falje, edhe nuk ka nevoj edhe të shpejtojmë për shkak se tash niveli komunikimit me kolegë nga qendrat e mëdha merreni me mend ne tash edukim disa kolegë tan veç janë në edukim të sipër në një spital, shemo ne kemi 100 raste në vit, ku shkojmë në spitale ku ka 10.000 raste në vit. Ja thënë ajo për masat janë kështu baramente, normal është kin, ne jemi po, normal nuk e po. Aqë sa operacione kemi në ditë i tërë kjoj rajon këtu, prej 30-20 milion banor, ato bëjnë vetëm në një spital. Por ne këtë punë dhe të përsosim. Sa u amër mendja, sa ko mund shqatë dheri sa ne të fillojmë këtu tek ne? Osa mos prognozojmë? Ne faktikisht gjdo... Se tash vëllë logaritin, nëse ndëgjojmë për këtë, se është realizu, ndo shtatë gjithë do kërkojmë ne që kemi, osa kush ka problemet të këtida, doktor? Ne jemi të prejotur në këtë moment që të përgjimi gjdo pacienti, cilë është operabil, me metodën mini-invazive që të operem, me ndihmën e normal të kolegve, do më thënë kapacitet infrastrukturare i kemi në disponim të gjitha, e shfrytëzoj rastin që të në thënë të shprejem, se neve nuk në ka munguar asë një moment, asë një mjetë nga këto, edhe a i vetë edhe doktor Diegoja e bëri këtë vëritje. E tha se, do me thënë, ishte knaqur nga kushtet në cilët punojnë kirurgët, por se sa do jeni të gatë shumë vetë, ajo duhet presim pak? Është shumë normale, kjo bëhet edhe në kjendera edhe shumë më të mëdha se sa e jona, në rajon për edhe më gjërë se sa e jona, ku edhe në Gjermani ka vende ku fare kjo metod nuk implementohet, por edhe ato kolegë, me ndihmën e kolegëve të tjerë, janë duke zhvilluar, dhe kjo është shumë normale në shëndetësi, veçanërisht në kirurgji, por edhe në diagnostikë. Do me thënë, nuk është kur farë nuk duhet të flitet me pejorancë, se ja, dikush mundet e dikush nuk mundet. Ajo që është më rëndësi, të krijoni infrastrukturën, kolegët e ju të diagnostikës të kënë besim të kjo, se kjo shtëpi, kjo institucion mundet, është i gatshëm, po. Ajo që të ju dhe me kënë do të bëni, ajo është çështje zgjidhjes së kolegëve mjek të cilët do të realizojnë këtë operacion. Për ne, mbi të gjitha është më rëndësi që pacientët tonë të jenë të operojnë me këto metodat, të mos këtë nevoj të shkojnë jashtë shtetit. Dhe më dhe kjo është e realizushme, mundën tani pacientët. A se si do të gjindën e është qështje juaj, kirurgëve, spitalit, faktikisht edukimi është edukimi përhershëm në shëndetësi, bile edhe në spitalet më të mëdhaj, si që është kjo e Shanghai, doktor Diego e shkoni edukon ato, që ka 10.000 pacient në vjetë. Kjo është tani bota, edhe ku nuk ka qenë kështu e globalizume, jurnek tjetër, model tjetër për të përvecuar, për të metodat të reja dhe për të zhvilluar ato nuk ka. Ne shumë shpejt, jo vetëm që të operëm në këtu, por ne dhe të aftësojme që të shkim të edukojmë kolegë në një spital tjetër. Në spitalet tjera të vendit. Po, për planet tash, po, për planet dhe sojse. Veç tani edhe e bëjmë latë, nuk është në kulgjë, po. Në ndonjë emision tjetër, se si... Kolegët nga Tetova, nga Shtipi, nga Manastiri, nga kolegët në Prishtinë, shkojmë e Vime, në Tiranë, e kështë në. Doktor, në këtë kontekst të metodës së rejnë, se keni edhe qëfar të shtoni, diçka që unë e kam lëshuar kolegët e juaj të cilët dhanë deklarat, po edhe ju këtu, diçka që me ndoni se e kemi lëshuar ne, pa ju pyetur, a se me gjithat nuk kam qenë gjatë gjithë kohës, apo jo ishim një kohë të shkurt aty, po nuk pata mundësi gjatë gjithë kohës që...
që ndjeku dhe të di se më veç konkretisht çfarë krejt u bë aty, por sa të kujtoj ju jeni këtu për të na informuar. Ajo që është më e rëndësishme për ne se që tani flasim për armërinë, faktikisht armërinë jemi duke e realizuar në këtë lëmin ton. Ne po apërëm jashtëzakonisht të sigurt dhe të bindur se jemi duke realizuar një projekt i cili jo në të ardhme, por që tani jep frutet e vete. Normalisht se kjo e ka bazë koston e vete, e ka kërkon sakrificë. Normalisht se unë të kisha apelu të fillimisht të kolegët tanë, diagnosticist, edhe veçanërisht të mjekët amë, për një vigjilencë më të madhe, përse për këtë sëmundjeve të moshkrive, kjo është, ne do të ishte pamundur si kirurg, të mbërim dheri të pacientin, në qovë se sa i në ato fazat e para preoperative të trajtohet në mënyrë. Më kujtohet tani se nështë 5 orë të mira prita dheri sa, po e akoma vazhdojnë të operacioni, këtë segmente, a do të thotë se kjo shkon shumë më lehtë, më shumë nga dalë sa i përket kohës së operacionit, apo se shkon më nga dalë, ndoshta pse nuk kemi drejt për drejt, nuk keni në fakt, se nuk keni qasje drejt për drejt, apo do me thënë, apo 5 orë minimum prita, unë dhe risa dollën, edhe prap, duke të kishte punë, kjo metod, populli joni thotë, e mban bara qiranë, e arsjeton, kozgjatin gjithë mundin, më shumë është procedurë pregatitore, pregatitjes së pacientit, e caktimit të vendit ku do të bëhet prerja. Këto mund të na sqaroni. Kjo është jashtëzakonisht me rëndësishme. Vetë akti, po. Në duhet të në fillim të misionit, po me gjithatë me rëndësi është vetë akti, normalisht edhe trajnimi i tërë stafit, nuk është një të kutë në kjo se ju bëni për herë të parë një operacion pa intubacion, me në më thë anestezionin e jepë një anestezion si për falësor, për cënë e bëni vetëm për herë të parë, normalisht se duhet një pregaditje, një vigilencë, po nuk janë gjënët automatizuara, normalisht se kur të bëjmë 50-100 operacione, nuk do të prit një aqë gjatë, edhe kësi loj operacione, do të thënë, gjdo gjë bëhet me një kujdes, me një fokusim jashtëzakonisht të lartë, i tërë stafi është në, si thësi me thëmë, në qëndron në thonjë e në thembra, vetëm që të bëhet intervenim pa komplikime, përshak se ne nuk kemi hapsirë të bëjmë komplikime, se... Po, se gabimet e juaj edhe nuk arsvetohen, nuk falen se thonjën të ndryshën bulohen ato gabimet e mjekve. Ne, kjo metod është pak më e nga dashme, por në interes të pacientit. Dhe, këllë është më e nga dalëshme në përgjësin, pa marë parasysh se ku që realizon, prandaj desha edhe që pyës... Plus minus mundet 30 ose 25 minuta të jetë më shkurt, nëse po, nëse s'kemi përvoj, kemi pakës dheri sa të mësojmë, ajo është amë të më të në zgjatë. Gjithë shka varet, ato ty rastet të tjera të cilët ju nuk ishit prezent, ato i bëm mërënda një ore u intervenu, për shak se rastet ishin më të... Aji rastet cilën ju ishit prezent, për cilën nuk folëm, ajo ishte eliminimi i një gjëndërës timusit, që është një operacion, edhe a ishte rasti veçant, që është bërë nga një vrim që thuet sub ksifoide, është me njëherë ndër ashtin e krahërorit, zgavrës e krahërorit, dhe e tërë pregaditja, e tërë pajisja, shtese cila u bërë, është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe kohëzgjatja e vetë intervenit nuk është aqë fare me rëndësi, sa është kohëzgjatja e rikuperimit të pacientit. Shpresoj se ju do i zbatoni këto metoda që thoni janë për të mirën në si të juaj, po pare si gjithash për pacientin, që sa më pak normal të jemi të prerë, të qepur, do është më në regullë minutat e fundit për këshilat e juaj, do ju le juve si kirurg të rakal, të na sugjeroni në ipni këshila për cilat me ndoni se duhet t'i zbatojnë edhe të urgentisht. Përveç asaj që të më spim duhan që dhe thatë më herët, të kemi një jetë në cilësore dhe të diagnostikojmë më herët. Por jo me fajnë tonë, dhe shpesheri përzim, dhe me thënë, nuk i dalojmë simptome, doktor, mes të zëmë të vëtës, kancerit në mëshkri, ndë një gripi,
me komplikume. Janë, dhe sa më veç nuk gjakosim gjak. Unë në emisionin e mëngjesit sot në radio thash se marsi është muaj në cilin ne bëjmë një bilans pas sezonit të dimrit. Për shkak se mund të anashkalohet, dhe më thënë të gjithë smundjet e rrugëve të firmare, po, ashtu, i lejmë në, se është diçka beninja, është diçka kaluse, por me hyrën e muajit mars, për shkak se bëhet egzagjerimi i smundjes, dhe më thënë, kohë zgjatja është më e gjatë, edhe faktikisht ne atëherë bëjmë sumimin, se faktikisht nuk bëhet fjalë për një situatë benigne, por duhet të ngritet pak, të alarmohet të pacientit, të mjeku ampë, të mjekët specialist, të familjarët, se duhet të vëjnë ekzaminime më të thella për të ndarë punën, a është më zvallë është smundje maligne. Në të cilën, në shumicën e rasteve, thash, edhe pse mosha bie edhe nën 50 vite, por të gjitha mosh grupat, mbi 50 vite, dhe që janë duha mprirës, është një bazament një zakonisht. Dhe me thonë, qëndron akoma tirja juaj për screening, apo jo? Absolutisht, dhe do tjetë e vazhdushme, deri sa ne do të bëjmë presion të math, veç mas që e kemi zhvilluar këtë teknikën, do të bëjmë presion të math. Mirë, është problem në vete, doktor, se ta zëm sinjalet e para shejet që kemi ndonjë vi ndo një pik minimale 2 mm 3, ajo dhe me thënë len hapsir që mos të kenë diagnostikim të sakt pacientët. Dhe ndoshta këtu e anashkallojmë dhe pastaj kur vimë më 2, 3, 4, 4, 5 cm është vonë. Ne, deri tani ka qenë... A do të të gjdo pik, gjdo... Koncepti deri tani shumë ka qenë i mjaftushëm të bëhet një rentgenografi, prandaj para se e theksojmë me thekse veçantë, duhet të insistojmë të bëjmë një tomografi kompjuterike. Tomografia kompjuterike, po thuaj se nga 99%. Do me thënë, imazhistët, radiologët, mund të bëjnë ndarjen e saj. Ne edhe në qoftë se dyshojmë, nuk do të bëjmë me njëherë ekzaminime më të thella, por do ta përcjellim pacientin. Do të mas një muaj, do të bëjmë përsëritjen e kompjuterit tomografik, do të bëjmë edhe metoda tjera broskopi, e do të shohim tumor marker, e kështu me radhë për të ardhur deri te diagnostikimi sa më i hershëm. Fillim e shpresoj, do me thonë, doktor, që nuk do keni raste të këtila me kancer, po me qenë se kemi shumë, do me thonë, raste ju jeni, do me thonë, gatshëm me këtë metodë më të re, dhe shpresoj se ata që cilët do të kenë nevoj, do t'i realizoni këpjesat dhe nevojat e tyre, që dhimi ishte të prezentojme edhe ne këtë metodë të re, që t'dinë edhe shikuesi tanë se më veç mundemi edhe ne me metodën më pak invazive të realizojmë këto ndërhyrje kirurgjike, se smundja është nëse është këto, dhe me thëmë, duhet të luftojmë. Doktor, faleminderit. Ishte knaqësi që kemë në studio, ndoshta për një temë pakës të prekshme biseduam, por me gjithat është një çështje, një problem. Ne për çështjet e smundjes maligne duhet të flasim sa më shumë edhe sa më hapur. Ti thëmë punët gjëra troq, për të sensibilizu opinioni. Kjo është mesajë me të cilën ne duhet të depërtojme dhe të dëgjuesit dhe të ajit të cili më pak arin bile dhe kujdesi shëndetësor. Ja pra shikues të ndruar, ndoqet edhe këtë emision, ku doktor Nexhati Jakupi, kirurg torakal, na njoftoi me metodën më të re, mini invazive për heqjen e kancerit në mushkëri ose për operimin e kancerit në mushkëri. Unë shpresoj se sa do kudo patët mundësi të njoftojeni me këtë metodë dhe me shpresë se sërish do na ndiqni të anën e ardhshme, unë ju përshëndes.